Ish presidenti amerikan Donald Trump ka prezantuar një website të ri komunikimi, në të cilin ai do të publikojë përmbajtje direkt nga tryeza e tij. Në hapësirën në faqen e tij online ai do të mund të postojë komente. Trump e ka ndërmarrë këtë hap para vendimit të gjigantit Facebook, i cili do të vendosë nëse do të vazhdojë bllokimin e llogarisë së Trumpit në këtë platformë apo jo. Trump e prezantoi blogun e ri që u mundson të tjerëve të shpërndajnë mesazhet në Facebook dhe Twitter. Ai nuk ka mundur të arrijë së fundmi tek ndjekësit pasi Facebook ja ka pezulluar llogarinë më 7 janar për shkak të komenteve që sipas udhëheqësve të rrjeteve sociale kanë nxitur dhunë që më pas rezultoi me trazira vdekjeprurëse në Kongresin Amerikan. Vendimi i rishikuar nëse duhet vazhduar apo jo pezullimi i llogarisë do të varet nga Facebook. Dhe ai nuk do të mund të apelohet. Ky vendim është duke u pritur me vëmendje nga politikanët, ekspertët për lirinë e medjave dhe aktivistët nga e gjithë bota, duke qenë se për disa, vendimi mund të krijojë precedent. Ndryshe nga Facebook, platforma tjetër Twitter e preferuare e Trump, ja ka bllokuar atij përgjithmonë aksesin për shkak të situatës që më pas shpërtheu në Kongres më 6 janar.